Të dashur, ka arkua që ta presim në studio me një duar trukitje shumë të madhe, Enon! Hajde, Enon, mirë se erdhe në këtë studio. Pra, Eno, një gafore e ndjeshme, po. Me një paracitje kështu intelektuale. Kënej je violinist, kënej barist, pra... Pak universal. Dhe shumë dimensione tjera që shpresoj që do me ndo me neve, apo? Po, besoj se po. A je gati me ndo gjitha antë tua me publikun, gjitha historit, krejt përvoja tua? Për desa, bëhem pjesë një të reality show, falemderit për ftesën, avash-avash, do zbulohen gjitha. Çka duam me prit na prej Janos? Do e shikoni. Çka do shikojmë? Shumë gjëra të bukura, pozitive, mbi gjitha. A mendon që kemi arrit me ambush mendjen publikut që me qenë ti fituese ashtu siç e ke shpreh veten disa herë gjatë intervistave që i kemi pas? Po, me besimin që kam tek vetja, besoj se po. Do më thonë ti beson dhe shpreson që ti do jesh fituese. Besimi është Chelsea. Besimi është Chelsea. Personat mund të ecin. Mirë, Eno, do ta shohim këta krejt me kohën. Anti dash disa fjalë për Enon. Eno më ka lënë përshtypje se është orator, është i artikuluar bukur, e ka të theksuar mirë atë se çka mendon dhe din me e artikulu. Eno duket që do të bëjë një tjetër frym në It's My Home, edhe mendoj që nuk kemi pas banor të kalibrit të tillë. Unë e pres shumë prej Enos për këtë sezon, kështu që ju uroj sukses. Faleminderit Ante, vazhdo me Dashën. Me të vërtetë edhe mua me sa po shumë është një djalë shumë i shkath dhe shumë i përgatitur, domethënë po shihet edhe mbos përgjigjet që i ban, prezantimin që e pat. Unë mendoj që do të jetë një kandidat kogja i fort, një luftëtar shumë i mirë për përfundimin e emision. Eno, a je gati, me u bu pjesë e shpisë. Hajde, të uroj shumë fat, me një duar trukitje të madhe për cilën me Enon të bëhet pjesë e shpisë, të cma jom. Lidhemi me shpinë, po i ndimon edhe Angelo, dy baristat bashkën bo, lidhemi me shpinë. Kri, po të vjen një djallë nga Shqipëria, hajde ta presim bashkë. Se unë atë hapë derë, nuk dhe hapë është një. Sabet. A mbyllë? Imë brema. Jo, këtë pas ke një probleme për të hapër dyre. Po, unë jam me syze. I qike të sire. Ti ke katër syre. Si, katër. Mirë, falem dhe ti sire. Gjasht. A je mirë? Mirë, falem dhe. A je lodhër? Nga pak. Nga je në Qavëndi Tiranës? Jo, Elbasan. A je Elbasanit? Po. Oke, super fara. Si e? Mirë, falem dhe ti. Mirë. Ja, je mirë, apo ke emocionë? Jo, fare. Do më tregosh diqka, apo? Po, do tregoj, kretë shpinë unë ta tregoj, nuk lodhëm. Ti do të zjedhësh pa titër krevatin e gjumit, se pasta ju do zjeni kretë për krevat gjumë. Unë as i gjeroj këtë pjesë. Imbrama, gosat para. Eno. Përshëndeti, Eno. Po, unë pa e tregoj, apo vjenë edhe ti, apo? Hajde. Hajde jemi që jemi. Fude mund mes me dy gosat. Apo do në rush? Rush? Ja, një sa për që. Vlora, Eno, edhe dini, ju jeni të partë, jeni tretë partë, edhe e dini që e keni privilegjën, mundeni me izgjedhë sanët, sa nuk është stacionuar dhe halua krejtë banorë. Që që ajde shkojmë dhomën e gjumit, mundeni me izgjedhë, po nëse do një mundi me i prita dhe ata tjertë. Hajtë se për izgjedhim në më mërë. Okej. Edhe tani do një me më tregu, ap ju pëlqen shpia, a jo? Shumë. Shumë e bukur. Ajo se keni po akrejtë. Të parë unë ja tregova dhe... Kjo është dhoma ku ju do mbani valigjet, këpucët, ose gjyra që janë disa pak më të fat nevojshme. Në regu. Oke. Tani duash mjë të regua dhe se si funksionan dhoma e kuqe. Dhoma e kuqe? Hajde, dhoma e kuqe. Hajde, i flujem të dhoma e kuqe. Këtë dush? Kjo është dhoma e kuqe. Una nuk për është për zilja. Kjo është zilja ku ju e prekne edhe futoni, për shumë më dëthojnë. Kërë bëjnë zakonisht ato të prajmit, ose kërë... Ose televotimit, Eno? Ose votimit, ose po, të prajmit zakonisht që funksionat. Kjo është dhoma e kuqe, për shdo gjë që t'keni nevojot se kërë një smur, edhe më stomako, keni problem me kokën, ose kështë smur, gjëra tjela? Dhoma e kuqe është për shdo gjë. Tim, sa t'ash mullas dru? Më sim, sa t'ash mullas dru? Për shdo gjë? Jo, për shdo gjë. Jo, t'ash me lullë produksionin qëta 2 minuta. Jo, si atat sezonës parë që shënë konë. Jo, është më thajnë. Ama, seriosisht, ju ndimoj shumë. Kjo është tualeti... I gocave, nuk e t'ja funksionën
si që kam pasur sezonin e parë tualeti,